i korruptuar apo shërbëtori bindur i Ramës. Pse del gjithmonë emri Damian Gjiknurit? Vetëm pak ditë më parë në Shqipëri janë zbuluar dy skandale tepër të mëdha me kompaninë Fantazën të regjistruar në vendet e parajsave fiskale dhe Albania me një total prej 30 milion euro. Fillimisht doli skandali tek Unaza e Re, ku kompania dhe Albania kishte fituar me dokumenta të falsifikuara lotin një të rrugës me një vlerë totale prej 18 milion euro. U desh një investigim për të nxjerrë zbuluar firmën dhe autoritetet shqiptare, të cilat të zënë ngushtë thanë se do të kërkonin verifikimin e autenticitetit të dokumentacionit të dorëzuar në ARSH nga kompania dhe Albania. ARSH e varu direkt nga Ministria e Infrastrukturës dhe Energjisë e Damian Gjiknurit ishte autoriteti kontraktues në këtë tender të përfshirë nga hijet e skandalit, por nuk mbaron me kaq. Gjatë ditës së sotme doli skandali tjetër, ku një institucion që sërish mbikëqyret nga Damian Gjiknuri i ka dhënë një tender 12 milion euro të njëjtës kompani, pra dhe Albania, për ndërtimin e një linje të transmetimit të energjisë elektrike. Kompania Fantazëm është me administrator një 26 vjeçar me punë recepcionist, i cili është regjistruar në qershor të këtij viti në QKB, duke treguar se qëllimi final ka qenë pikërisht Unaza dhe tenderi marr nga OST. Nëse marrim në konsiderat faktin se në politikë dhe biznes asnjëherë nuk ka rastësi, atëherë qeveria dhe vetë Damian Gjiknuri duhet të shpjegojnë se si ka mundësi që emri i tij del në çdo afer korruptive me miliarda lekë të muajve të fundit.